Rikthehemi në studio, mirëmëngjes për të gjithë ju që jeni duke na ndjekur. Ora shënon 8:40 minuta dhe ashtu sikur se e thamë edhe pak minuta më përpara, do të flasim për angazhimin e të rinjve në politikë. E ndaj studion me Soraldo Nebun, i cili do të kandidojë në Këshillin Bashkiak si kandidat i pavarur. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, Megi. Gjithashtu në Skype kam Arber Malen nga Bashkia e Pogradecit, edhe ai kandidat i pavarur. Arber, mirëmëngjes. Faleminderit, mirëmëngjes. Faleminderit për këtë temë, në fakt ishte në qëllimet e mia, edhe të mia, po edhe të kolegut tim Klevin Muka, i cili për arsye të punës nuk ndodhet në Shqipëri, për ta trajtuar dhe për ta sjellë në fokus për të gjithë ata kandidatë të lirë që do të kandidojnë në këto zgjedhje dhe për të pasur edhe ata zërin e tyre në Këshillin Bashkiak. Zotin Ebon, e filloj me ju. Fillimisht të ju keni ardhur sot nga Saranda. Ka kosto shumë të madhe për të ardhur nga Saranda në Tiranë apo jo? Ta nisim shumë me problemet më të vogla, por janë esenciale për jetën e Jo shumë, qose zgjedh transportin publik, fugonat e vegjël ose autobuzin, është 1500 lekë bileta. 1500 lekë, vajtje ardhje. Që mos bëni një luks të madh. 3000 lekë vajtje ardhje. 3000 lekë vajtje. 3000 lekë rumbullakosin bashkë me ndalesën, kështu që nuk kushton. Si angazhohen të rinjt në politikë në Sarandë? Duke qenë që është një qytet me kapacitet shumë të lartë turistik, zhvillimor, ekonomik. Teatri i Diellit. Si që themi, i diellit, si që themi Sarandës. Të rinjt e Sarandës angazhohen shumë, por jo politikisht. Por angazhohen në fushën sociale, në bizneset e tyre, por edhe angazhohen realisht në qytet për të kontribuar për te biznesit, për të kontribuar për pastrimin e qytetit, për turizmin, për ta promovuar qytetin, për të krijuar produkte turistike, pra nuk presin të përfshihen në politik për të kontribuar. Pse ndodh kjo? Sepse janë shumë të lidhur emocionalisht me vendin, edhe shohin që ndryshimi nuk duhet patjetër të vijë sepse ma jep fuqinë dhe pastaj unë ta bëj diçka, po e bëjmë. Sepse e kemi mundësinë. Ka raste që e bëjnë, ka raste që nuk e bëjnë. Shumica e bëjnë. Okay. Pra kjo është. Pyesim zotin Male, si është jeta politike, angazhimi politik i të rinjve në bashkinë e Pogradecit? Zotin e Botaj, që të rinjë nuk presin që t'u japësh pushtetin për t'i bërë gjërat, ata thjesht i bëjnë. Po në Pogradec? Ju falenderoj në parë për mundësinë dhe hapësirë në aksionin. Unë mendoj që të rinjë duhet të kenë hapësira edhe në institucionet përkase, dhe në më të mirë në tyre, në zhvillimin e qytetit, dhe në vizionin për qytetet, sidomos e si Pogradeci dhe qytetet turistike. Mendoj që të rinjt nuk janë të përfaqësuar dënjësisht në institucion bashkisë, edhe nëse janë, por nuk kanë kuptim, nuk janë përfaqësuar dënjësisht. Zoti Mala, nuk kanë një rol të rëndësishëm, do të thonë, në hapësirën politike të qytetit. Po. Dhe vendimtarë. Po në Sarandë si ndodh? Nuk kanë përfaqësim në institucionet publike, politike? Ka përfaqësim, po jo mjaftueshëm. Dhe ta lidh me atë që më pyete, me që më the, që a e bëjnë, pra unë thashë që sarandjotët të rinjtë të Sarandës e bëjnë. Dhe ta lidh me arsyen pse unë tani po kandidoj për Këshillin Bashkiak, kur ne i bëjmë këto gjëra. Kemi vënë re që përveç se i bëjmë gjërat, ka nevojë të jenë të vazhdueshme këto veprime që në bëjmë, qoftë mjedisi, qoftë turizmi, dhe duhet jemi aty ku është vendimarrja që të bënë të qëndrueshme. Dhe, siç e tha dhe kolegu, kemi nevojë të përfaqësohemi, sepse edhe brezi që është aty në politikë, aktualisht në Këshillin Bashkiak, ka një diferencë të madhe me brezin tonë, me gjeneratën tonë, kështu që ata mendojnë shumë ngadalë për mënyrën se si zhvillohet turizmi në Sarandë dhe Ksamil. Qëhen shumë shpejt. Pra ju thoni që gjërat fillohen me angazhim personal dhe më pas lirë gjysmë. Dhe që të shkojnë deri në fund, duhet dikush të shtyjë ato. Patjetër, shumë e nevojshme. Nuk është bërë deri tani, mendon. Nuk e kuptoj. Që është një problem që nuk është i hershëm, nuk është tani. E kuptoj. Personat që janë në këto institucione vendimarrëse nuk e kuptojnë drejt. Nuk e kuptojnë drejt që zhvillimi i qytetit, zhvillimi i rajonit që jemi ne, do t'i ndihmojë edhe ata të zhvillohen personalisht, por mendojnë shumë të izoluar, vetëm për interesin e tyre, por pra ecin nga dalë, ajo që thash parë, ecin shumë nga dalë, nuk u kuptojnë. Nuk është të shohin vetëm interesin e tyre, nuk e di pse kam të lloj. Dhe im tani kjo ka ndodhur dhe është, nuk është, prandaj edhe ne... Zoti Mala,
ndodhe dhe kështu në Pogradec, pra a shohin politikë bërësit vetëm interesin e tyre dhe të rinjë të lijën në një cep, nësa ata kanë një angazhim i thrasin që t'jenë për numër, nësa nuk kanë një angazhim, ata shikojnë jetën e tyre, merren me biznese, me shkollime e tjera e tjera, pra nuk i përfshin ata në politikë bërje. Qoftë edhe për t'i marrë një mendim, si mund të shkojë kjo gjë më mirë? Aq më tepër kur politikat janë për të rinjtë, nuk pyeten këta të fundit, por merren mendimet e tjerëve. Për shembull, shumë takime për zhvillimet e qytetit, për vizionin që ka për qytetin, shumë takime bëhen dhe zhvillohen pasi çdo gjë është vendosur. Dhe shpesh këto janë takime fars dhe nuk përse i merret mendimi komunitetit apo të rinjve për mënyrën se si do zhvillohet e qytetit e ardhmja e qytetit. Prandaj në këtë kuptim, siç e thash edhe të rinjt nuk përse janë pjesë e zhvillimit dhe vizionit për të ardhmen e vendit dhe të qytetit, Pogradecit. Po cilë është qëllimi juaj, zoti Male, më konkret, qëllimi juaj është vetëm kjo pika, po ka edhe pika të tjera që ju dëshironi të keni në fokus që janë shfaqur ndoshta si shqetësime të mëparshme? Për shembull, angazhimin që kemi marrë për këshillat bashkiak, ka mungesë të transparencë, sa i përket vendimeve që merren aty, qytetari nuk është i informuar për mënyrën se do të zhvillohet, çfarë kemi shme, taksa, si menaxhohen, si investohen ato. Prandaj, duhet të kemi edhe ne përfaqësi në interesin qytetar, në këshillat bashkiak, dhe pastaj edhe kemi marrë këtë lloj aktivimi për të qenë zë njerëzve të pamundur, shtesa prap të rinjve sigurisht dhe të gjithë qytetarëve përgjithësi. E drejta informimit në fakt është një pikë kyçe që na duhet të gjithëve absolutisht në çfarëdo lloj fushë apo në çfarëdo lloj bashkie. Si ndodh zoti Nebon në Sarand? A jeni ju të gatshëm për të futur dhe për të marrë informacionin që doni në këtë bashki? Pikërisht kjo ka qenë ndër problemet që jemi hasur këto 4 vitet e fundit si të rinj. Nuk keni ku e merrni informacionin. Ose nuk ua japin informacion. Kjo është. Ose e pton ose po patjetër do ju japin, por nuk jepet informacioni. Është vështirë. Është vështirë edhe në një se në shkënjimi i madh tek ne vjen për arsye sepse njihemi me këta persona. I kemi të afërt. Kemi të vogla. Shumica e personave të tjerë juve ju njohin personalisht dhe do kalojmë pak edhe tek reagimet që kanë pasur ata kur të dy ju respektivisht të futet në këshillin bashkiak. Po. Po, vazhdojmë edhe pak tek informimi? Kjo është një ndër pikat e forta që personalisht, nëse që do të si këshilltar, do të bëjësh informimi. Dhe aktualisht po e kemi nisur që tani në fushatën që po bëjmë është fushat informimi me banorët. Ju keni një lidhje shumë të ngushtë edhe me turizmin në qytetin e Sarandës, gjë që e keni bërë edhe pa qenë kandidat apo pa u përfshirë në sferën e politikës. Si shohin të tjerë këtë gjë? Pra që janë rrahur me mendimin që ti do të merresh absolutisht me turizmin, do të punosh absolutisht në një fushë të tillë. E ke ndoshta terrenin pak më gati? Është më lehtë për mua. Është më lehtë duke dal pas tek ajo që sa ai kandidati pa buxhet dhe e ka më të lehtë, duke qenë me zero buxhet. Me flet falosje që ndoshta mund ti edhe ato mund t'i rëndojnë xhepin. Teknologjinë kemi përdorur më shumë dhe komunikimin drejt për drejt me banorët, plus që unë jetoj aty për ditë me ta dhe kam kollaj. Çfarë thonë ata për shembull? Jam shumë kurioze. Djali ynë i Sarandës na u bë. Okej. Politikan. Je i vonuar. Hera herës e kuptojnë qartë që arsyem pse unë tani po shkoj, e po kandidoj dhe po garoj për këshill bashkiak, e mbështesin përzemësisht, nuk jam në garë me asë kënd në kuptimin që të ken luhatje të tila dhe të ken dyshime kur mbështesin. Në garë nuk je ti, po janë të tjerët me ty? Këtë ti e di ose jo ndoshta? Pa tjetër. Pa tjetër. E kupton që kjo, ka një lloj gërimi në mes, sepse nëse s'ka gërim, nuk ka kuptim. Pa tjetër. Në gar jam për tash për informimin, për turizmin e vazhdueshëm, për turizmin e përgjeshëm, për eventet traditë Sarandës që duhet zhvillohen vit për vit. Do të ndalemi vetëm pas pak tek eventet traditë për të pyetur edhe zotin Male. Zotin Male, juve si ju shohin në Pogradec, duke qenë që janë vende qytete të vogla dhe kur shikojnë imazhet të profesionistëve më pas të mëparshëm, ju keni vite në biznesin tuaj privat.
A kanë ata një panoramë më të këndshme të imazhit tuaj dhe ndoshta ju përqafojnë më tepër për të qenë edhe ju i përzgjedhur? Fatikisht angazhimi tonë dhe ne jemi pasuar se nuk kemi që të jemi në këto nivele, është pritur jashtëzakonisht mirë në Pogradecit. Për shkak të investimit që kemi ne për 17 vitesh në biznes, po ashtu edhe të njerëzve që kanë për në fusha ndryshme. Prandaj edhe ka një entuziazëm dhe ne presim një rezultat shumë pozitiv në qytetin e Pogradecit. Dhe këtë ja premtoj. Vërtet. Cilat janë mesazhet apo fjalitë që thon vetë vendasit? Na tregoni ndonjë gjë më afër popullit që të jemi edhe ne më afër tyre. E para është marrëdhënia e pasur dhe ata kanë besim tek angazhimi ton se do bëjmë transparencë. Do t'i ndihmojnë ata me gjithë ato mënyrë dhe forma se fare do na gjykojnë njerëzit për atë që kemi pasur mundësi edhe në ndoshta jo në vendimmarrje, por për sa i përket zërit të tyre, veshit të tyre. Dhe a shpreson dhe a beson zoti Mali që do të arrish të marrësh atë gjë që ke në plan, ta çosh deri në fund dhe do të marrësh votat e duhura dhe të merituara absolutisht? Sigurisht jam shpresot dhe kam besimin dhe mbështetjen e gjithëve dhe koha do të tregoj se ne do të marrim një rezultat shumë pozitiv në qytetin e Pogradecit. Jam shumë të ka rënduar në financat e tua bërja e fushatës, zotin e bo e thaj që me zero buxhet kemi të gjë vetë dhe kemi përdorur teknologjinë për të evituar çdo lloj shpenzimi. Absolutisht jo. Janë shumë të rinj të cilët po na mbështesin pa asnjë lloj posta. Dhe nuk kemi e kemi thutur fushatën tonë atë linjën e këtë shpenzimeve e pagesave. Pra, jo, të besojmë për profilin tonë që kemi ndërtuar dhe këtë në këtë tonë. Dhe besoj se të arrim, kemi shumë motivuar për të. Do ndalemi të pikat kryesore që të shëroni të qoni për para, zëdhine bëhe thaj që festivalet e Sarandës, gjëra tradicionale, do që ti qosh për para. Cilat janë ato? Ti e marrë dhe më për para, pa pasur nevoj për një pozicion të tjilë. Dy eventet më të rëndësishën që kemi, aty është festa e midjes, që është tradit, një fest e kryuar shumë herët. Duhet të ndodhi kjo ngjarje vit për vit. Kur ndodhi zakonisht festa e midjes? Festa e midjes në fillim të majit. A, tani? Sepse tani fillon, po, tani fillon mbretresha, e to që ka sezonin e vetë dhe është në pikun e saj më të mirë, më cilësor. Tani fermerët e midjes fillojnë që shesin masivisht. Tani ti pa e marrë këtë pozicion, ti do e bësh festën e midjes apo jo? Un do të ngrej zërin, fuqishëm gjithmonë që kjo festë të bëhet traditë, se ku bëhet, se si bëhet, pastaj të ngjelle specialistëve. Kush organizon? Ngjelle specialistëve grupit që do mblidhet për ta organizuar. Tjetër që janë lojrat e Rërës, një aktivitet që ka nisur në 2017-ën, janë mini futboll dhe volejboll në Rër, që bëhet për gjithë rajonin. Ju bëni vazhdimisht këtë gjë? Vazhdimisht dhe zhvillohet në plazhet e Ksamilit. Kjo që janë me rër të bardhë. A ka më vend në plazhet e Ksamilit për njerëz? Gjithmonë janë ka vend për njerëz. Të gjitha plazhet kanë vend për njerëz. Ne zhvillojmë në prill lojrat e Rërës dhe aty mblidhen është një event super energji për të rinjtë e zonës. Çfarë ke menduar të bësh për çmimet? Për çmim? Për natyrë për Ksamilin dhe ka më vend, se kisha të çmimet, nuk e kisha tek. Për çmimet. Okej. Okay. Pra, të jemi qartë në promovimin që bëjmë, gjithmonë kemi kujdes jo të merrem me çmimet, po të merrem me shërbimin, me cilësinë. Dhe gjithmonë me biznese diskutoj sepse trëmben nga kjo lufta ndonjë që ndodh edhe me çmimet dhe që goditen hera herës, i them hiç mos u trëmni tek çmimet, por trëmuni shërbimet që jepni. Hepton klientit, sepse nuk mund të pranohet edhe një çmim i lartë dhe një arrogancë dhe një trajtim jo i mirë. Kështu që po ndryshojmë për mirë, po ndryshojmë shpejt, kemi nevojë akoma më shumë për mbështetje, kemi nevojë për ekspertët e Tiranës që të vinë poshtë, të trajnojnë hotelet, të trajnojnë restorantet, kemi nevojë për licencime, kemi nevojë për trajnimet të rinjve, kemi nevojë për mole, për varkat ku të parkojnë, këta të rinjë që marrin iniciativa për të zhvilluar turizmin, kemi nevojë për prezencën e institucioneve realisht. Institucionet që tjenë. Pse nuk po bëhet kjo? Ju thoni që kemi nevojë dhe këtë nevojë keni 3 vite që ju duhet pikërisht. Gjë me zhvillimin e turizmit, edhe ju keni nevojë pikërisht për gjërat që u tha, që të trajnohen stafet, që të kenë një sjellje më të mirë,
që t'jenë më të abdituar me zhvillimet më të fundit në aspektin e punës. Po për punonjë, si po ja boni? Personalisht e biznesi, po kalojmë në biznes familjar. Në aspekt personal që t'plasim më pas edhe për shumicën. Personalisht, po kalojmë në, pra, si që jam biznes i vogël familjar, dhe po kalojmë aty me familjen dhe nuk e kam djerë shumë. Po njerëzit rrethjush? Rreth nesh, të gjithë dita ditës kërkojmë punonjës. Çdo ditë? Çdo ditë kërkojmë punonjës. Dhe kjo është e frikshme, ëh, dhe në Tiranë dhe në çdo qytet tjetër, ja kemi edhe zotin Male për t'na konfirmuar. Zoti Male, në Beogradec kërkojnë çdo rinj punonjës? Dëgjohet pak me shkëputje, zoti Male. Po diskutojmë për sa i përket punonjësve që në çdo qytet të Shqipërisë, çdo ditë çdo biznes kërkon një ose dy punonjës, sepse ose ikin, largohen fare nga Shqipëria, ose ikin nga puna, ose gjejnë një punë tjetër. Është e njëjta problematika. Është e njëjta gjë, edhe në Beogradec. Po sigurisht. Por është në Beogradec trajtohen 4200 familje me ndihmë ekonomike. Dhe nga ana tjetër ka njerëz që punojnë, dhe këtu ka një lloj abije fatikisht. Ose duhet që tema e ndihmës ekonomike, sepse rezultojnë që 4200 familje me ndihmë ekonomike do të janë pa punë, dhe nga ana tjetër nuk ka njerëz që të punojnë. Si e shpjegoni ju këtë gjë? E dua një mendim nga të dy ju. Si e shpjegoni pikërisht faktin që vende pune ka, punëtor të njerëz të papunë ka, nga ana tjetër ata nuk punojnë. Si e shpjegoni? Si shpjegoni ju zoti Mala? Derisa të lidhem, kemi një shkëputje zotin Nebo. Si e shpjegoni ju këtë gjë? Meg është komplekse. Po do mundohem ta sqaroj shkurt. Shiko, duam të futemi pak te psikologjia e punëmarrësit. Po. Pastaj te punëdhënësit dhe pastaj tek terreni, ku ata punojnë. Është në vende turistike si punojnë, jemi sezonal. Dhe pra, mua nuk intereson të lë punën që kam këtu, që kam me kontratë 3 vjeçare, të vi te ju të punoj vetëm për një sezon. Shumë. Një argument që nuk vin njerëzit për të punuar. Pagat janë konkurruese. Në sezonin e verës. Tani kemi filluar të jenë konkurruese. Pra, një pizzier merr 1300 euro. Nuk e di, janë shumë, janë mjaftueshëm. Janë shumë profesione që unë kam parë për kuriozitet, dhe në Sarandë, në Vlorë, në sezonin e verës, për ata që duan të punojnë, pagat janë më konkurruese se në Tiranë. Por ama vetëm për sezonin e verës, sepse sapo vjen dimri, pagat shkojnë nga 1300 euro në 300 euro. Pra, tash tre elemente, është sezoni, janë pagesat, që tani kanë filluar të ndryshohen, sepse po bëhet presioni, sepse nuk kemi punonjës, dhe trajtimi. Një punonjës nuk ka nevojë vetëm për pagën, po ka nevojë edhe për sigurimet të vazhdueshme, ka nevojë për një kulturë pune, e tonë që të ndihet mirë, ta dojë atë gjë që po bën aty, dhe këto faktor janë shumë vendimtar në qëndrueshmërinë dhe që punojnë si të marrë vendimin dhe të qëndrojë për kohë të gjatë me ty si biznes ose me ne si biznese. Cilat janë tani për të lënë më njëherë problemet e shtetit, se këto janë në thelb të gjithë shtetit, të shumë njerëzve që do të angazhohen për të punuar. Cilat janë qëllimet tuaja dhe si po shkon fushata juaj? Kjo është një pyetje për të dy, nisim fillimisht në juve, më pas me zotin në Male. Thash, qëllimi im është për të çuar përpara ato punë që ne i kemi nisur pa pasur nevojën e një fuqie të pushtetit. Duam të tregojmë që të rinj që propozohen nga zgjedhësit, sepse ne e përdorim shprehjen të pavarur, por unë jam një kandidat i propozuar nga zgjedhësit dhe më është dashur të marr mbështetjet të shkruar të këtyre të komunitetit tim. Si do të flisje komunitetit në gjuhën e popullit? Si që flet një qytetari? Jo se që më përgjigjesh mua. Pra, okay. Në qënë se ne jemi të rinj, dhe ne duhet flasim në gjuhën e popullit. E themi këtë gjuhë në gjuhën e popullit. Gjuha popullit, populli e kupton, gjuha e vetme që kupton populli shumë mirë është gjuha e lëvizjes, e veprimit. Gjuha e komunikimit është bre lodhshme për ne, sepse jemi një popull që vetëm kemi dëgjuar, vetëm kemi dëgjuar, vetëm kemi dëgjuar, edhe unë vetë jam i ri me një intensitet lëvizje, e pëton më shumë se 16 orë në ditë, e pëton aktiv. Jam lodhur nga e dëgjuara. Kështu që populli kupton vetëm gjuhën e aksionit televizjes. Kështu që kjo është vetëm komunikim që unë po bëj me komunitetin. Do të Male, po ju me gjuhën e popullit flasim sot në këtë mëngjes?
Patikisht për ne, Pogradec nuk e qenë shumë e vështirë për të kryuar ato ure të komunikimit me njerëzit, pasi tash jemi investuar për vite dhe komunikimi me lehtë me ta. Në mjafton ajo që kemi kryuar prej kitesh me ndojë, këtë në dhe njojë që kemi, dhe është një besimi ndërtjetë me disë nesh dhe njerëzve. Pasi është shumë poglë, dhe paka shumë jemi të afirë në prejkë. Dhe mendoj që në qëtë e jetë në jetën e përdiqme, në sin biznes, dhe je korekt me njetët, mendoj që kështu do tjetë edhe në politikë bërë. Faleminderit Arber Male për të komunikim të drejtë për drejtë nga bashkia e Pogradecit. Shumë faleminderit për mundësit. Zotin e përbashdëm edhe një pytet fundit me juve, qëfar ju lidhë me politikën? A keni në një trashëgimi familjare, a keni persona që janë marrë më për para, apo thjesht iniciativë personale? Asin lidhje me politikën. Qëfar të thonë ata për shumë, qëtu desh? Të thonë qëtu desh? Jo, për shumë lidhje, sepse shoftë politikën e bëjmë që në mgjes që të qohemi. Qëtë që është politikë? E kjo është që... Por përthe me politikën të futesh në brendësit e saj? Jo, është herë parë që një pjesë e familjes tonë merë të loj iniciative për të përfshirë në politikë. Qëfar të thonë ata? Po flasë qëfar të teze, teze thonë të bëf tezja, shumë, e kemi bërë edhe me teze, e përmë sepse në shdo postim që bëjmë tezet janë aty. Të bëf të tezja. Të bëf të tezja. Janë krenare për ju absolutisht. E ndjenë vetën në një betejë shumë të madhe i vetëm në luft? Jo, nuk e ndjej këtë lojë rëndese, është... Ike tezen? Kam tezet, këshu që... Pra që kosta tezet motivojnë, janë aty ato themë, se më thonë njërë, soral të më thonë mua, re nuk të duan dhe gjithë. Po që punë kam tezet? Tezet, themë, po ju kam një. Edhe unë kam 5 tezet me qëra fjalla dhe kam një super mbështetje të tyre. Familja është shumë rëndësishme në qëfar dëlloj vendi marrë që ne marrim, që të nga supportoj në qdo hapë që ne hedhim, që kur kemi mbështetje në saj, duket si kur zdo që tjetër do të shkojë në regull, po edhe nëse nuk përzidesh, nuk është fundi botës, ti do të vazhdosht merresh me gjyrat të tjetër. Për gjithse, e ti është pres plot, që do të afitosh? Unë kam mjërë për të fituar, nuk njof rezultatit. Absolutisht, po. Unë të falenderoj shumë që ka ardhur nga Saranda për programin e mëngjesit. Ju uroj vërtet shumë suksese dhe uroj që shumë shpejt të takohemi për festivalin e midjes. Pa tjetër festivalin e midjes. Të timu si që ta plasim në këtë program. Ora shënon 9:02 minuta, shkurtimisht në reklama dhe pas pak do të rikëthejmi në të plasim për problemet e infermierve në vendin tonë, me qëfar probleme shasin ata, si duhet cilën infermierët me pacientët dhe pacientët me infermierët, një liste cila është në pritje për infermierët, ikja e tyre nga Shqipëria, si një qëllim, pra tashmë studentët e dinë shumë mirë, do të vazhdojnë infermieri, do të marrin diplomën në Shqipëri dhe më pas i pret një rrugë e gjatë, jo këtu, për larkë Shqipërie. Rikthehemi vetëm pas pak në studio.